Përshëndetje shikuesërët e Gjirokastrës, do të jemi bashkë në ditar informativ lajme shku ndër të tjera do juftoja të ndiqnit. Dhomat e avokatisë Gjirokastër dhe Sarandi janë bashkuar bojkotit të hartës së re të gjykatave. Përfaqësues të këtyre thonë se ky draft i miratuar nga KLG do të sjellë jo vetëm kolaps në sistemin e drejtësisë, por edhe një kosto financiare për qytetarët. Në fushat e Dropullit është rishfaqur Karkaleci duke dëmtuar të mbjellat e stinës. Drejtori i administrimit të ujrave, pyjeve dhe kullotave në këtë bashki, Llambi Ngjelo, shpreh se situata është më e rënduar në Dropullin e sipërm, ndërkohë që është kërkuar ndërhyrja e ministrisë së bujqësisë. Të rinë po i drejtojnë gjithnjëherë më shumë sektorit të turizmit. 28 vjeçari nga Tepelena Emiliano Abedimni prej 3 vitesh nëpërmjet filmimeve nga ajri po eksploron asete turistike të rajonit jugor, duke krijuar harta virtuale për vizitorët. Përmeti është një tjetër qytet në jug të vendit që po tërheq vizitor vendas dhe të huaj. Vetëm në 2 muajt e fundit, qyteti i Luleve ka mirëpritur 5.000 turist. Për këto dhe të tjera, juftojnë në ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjërësisht. Dhoma e avokatisën në Gjirokastër i është bashkuar bojkotit të hartës së re të gjykatave. Përfaqësues të kësaj dhome në Gjirokastër thonë se ky draft i miratuar nga KLG do të sjellë jo vetëm kolaps në sistemin e drejtësisë, por mbi të gjitha do të ndikojë në kostot financiare të qytetarëve. Dhoma e avokatisë së qarkut të Gjirokastrës i është bashkuar nismës në rang vendi për pezullimin prej 3 ditë të punimeve pas miratimit edhe të hartës së re gjyqësorit, ku përfshihet në këtë rast edhe gjykata e apelit Gjirokastrës dhe ajo administrative. Ndërkaq ditën e sotme, sipas të dhënave të marrë në gjykatën e faktit, deri për ditën e premte janë parashikuar pezullimet të 134 çështjeve, ndërsa në gjykatën e apelit janë 14 çështje të cilat janë shtyrë vetëm ditën e sotme dhe në gjykatën administrative 10 të tilla. Kjo ka krijuar një kaos, e cila është prehur edhe nga banorët e qytetit të Gjirokastrës, të cilët sigurisht nuk janë dakord me këtë vendim, pasi do të jetë një kosto për ta. Kjo është e padrejtë. Na të bëri popull, të jetë na Gjirokastrës në Tiranë, ai Tiranë të vi këtu se Tiranë të këtë është. Kjo është një gjë më thënë se rrugë për popullin. Kosto? Tash kish. Ka kosto? Patjetër. Ç'ska? Shumë kosto. Ku do vend agjen? Ku do vend? Të vend në fira ku e kanë, kanë bërë shumë gabim, shumë faj bile. Shumë faj kanë bërë. Në cilë dhe në përrethe atje ku ka mundëse dhe të dhe u që janë plak, pa letë rritë. Êshtë hargjim që duhet të uhtojnë për një vendim? Hargjim i mafë, jo, hargjim i mafë, jetë vete unë në fira, duha pak 20.000 lek vete të vi. Êshtë drejtë që i qytetar të uhtoj drejtë Tiranës? Êshtë kosto për shqiptarët drejtë Tiranës. Unë s'kam bajtur asë mos bafqa në gjykatë, po ai që ka halin, sa duar gjëtë dhe në Tiranë. Në shkosto për qytetarët? Po qështë për shkosto? Një problem do është të bësh t'i hajpër tani, të vesh në firë, e gjëna përse gjën, do këthesh prapë, mund të vesh dhjetër. Në shkosto, shumë kosto e madhe, edhe me këtë pak që kanë punëtorët, apo të pensionistat me 150.000 lekë i merë pensionistit, si do e përbaloj, të vejë dhe vijet. Bojkoti i dhomës së avokatisë do të vijojë për 3 ditë me radhë, ndërsa përfaqësues të saj e cilësojnë alarmante situatën e krijuar në organet e drejtësisë. Është pothuajse e pamundur që rrethet më të largëta të vendit, Saranda, Tërpoja, të drejtojnë gjykatës të apelit administrativ të shkallës 2 Tiranë, ose tëra gjykatët e jugut të shkojnë në gjykatën administrative të Lushnjës. Janë me qindra kilometra rrugë që do të ndryshojnë, që shtetasit do të harxhojnë për të marrë drejtsinë në një instancë gjyqësore. Sot gjykata e Gjirokastrës nuk punon. Po jam me 10 raqetarë të grumëluar për para gjikazës që presën të filloj ore gjikimit. Avukatët nga doma e lartë e avukatisë janë urdhruar që të bëhet bojkot reformës të shpallur për reorganizimin gjyqësor. Atëherë si do bëhet, si do zhvillohet? Kur të gjitha organet shtetërore, gjitha organet gjyqësore, në bashkëpunim me organet pushteti gjyqësor, me gjithë pushtetet tjera, nuk janë të sinkronizuar për një bashkëpunim për të gjetur një zgjidhje të përshtatshme, zorse është e mundur që të
zbatohet një reform e pa organizuar e drejtuar në mënyrë të rregullt siç është sot. Reformën më të thellë të reduktimit të gjykatave e pësojnë gjykatat e apelit të juridiksionit të përgjithshëm, që mbyllen të gjitha dhe do të shkrihen në një gjykatë vetëm të apelit me seli në Tiranë, për të cilat verdikti përfundimtar do t'i takojë më pas Këshillit të Ministrave. Për qarkun e Gjirokastrës, mbyllja e gjykatës së apelit dhe zhvendosja e asaj administrative në Lushnjë do të jetë një kosto e lartë për banorët e këtyre rrethëve për të marrë drejtësi në një instancë gjyqësore, duke ju referuar edhe numrit të lartë të çështjeve. Kjo situatë thellon ndekun e krijuar në sistemin gjyqësor, kjo edhe pas mungesës së gjyqtarëve në sistemin e drejtësisë të shkarkuar nga veting. Burime zyrtare pranë gjykatës së apelit bëjnë me dije se vetëm për gjatë vitit 2022 dhe deri tani janë të regjistruara 434 çështje civile dhe 288 çështje penale, ndërsa në gjykatën administrative numërohen 580 padi themeli, si dhe 556 kërkesa administrative. Miratimi i hartës së re atashon automatikisht këto çështje drejt kryeqytetit dhe Lushnjës, të cilat do të duhet të përballen edhe me gjykimet e rrethëve. Bojkotit të sotëm të seancave gjyqësore janë bashkuar edhe avokatët e Sarandës. Përfaqësuesi i dhomës së avokatisë në Sarandë, Merdan Lazaj, thotë se ky bojkot vjen për të mbështetur shkrirjen e gjykatës së apelit dhe atësaj administrative në Gjirokastër. Sot jemi përpara gjykatës për të mbështetur vendimin e marrë nga dhoma e avokatisë së Shqipërisë në lidhje me bojkotin prej 4 ditësh që avokatët do të bëjnë seancave gjyqësore. Duke u nisur nga një vendim i marrë nga KLG-ja ose nga një propozim saktë i KLG-s që ka propozuar Ministrisë Drejtisë në lidhje me hartën e re gjyqësore dhe nga konstatimet që kemi parë dhe nga projekti që është vënë në dispozicion Ministrisë Drejtisë për të miratuar, konstatojmë që janë propozuar 13 gjykata të shkallës së parë, për të qëndruar 13 gjykata të shkallës së parë, një gjykatë apeli dhe një gjykatë apeli administrativ, siç ka qenë faktikisht, edhe dy gjykata të shkallës së parë administrative. Qytetarët e Sarandës, Ministeri i Drejtësisë ose KLG-ja morin konsiderat disa shqetësimet tona dhe kanë mbajtur gjykatën e shkallës së parë realisht, por qytetarët e Sarandës preken konkretisht tek sublimimi i gjykatës së apelit në Gjirokastër, e cila shkrihet dhe kalon në gjykatën e apelit në Tiranë dhe gjykata e shkallës së parë administrative në Gjirokastër, të cila shkallë e parë do të kalojë në Lushnjë dhe apeli në Tiranë siç është. Duke e konsideruar këtë hartë të re gjyqësore një problematikë që të shtuar më tepër se sa ajo që është aktuale, sepse dihet që sistemi i drejtësisë tani nuk është se funksionon në kushte normale për shkak të vakancave të krijuara nga vetingu për gjyqtarët, kjo nuk ishte zgjidhja më e përshtatshme. Pra, jo vetëm që s'është më e përshtatshme, po bie ndesh fare edhe bie ndesh shumë më tepër se sa do krijojë situata shumë më tepër se sa çka krijuar më përpara. Grumbullimi i gjykatave nuk sjell asnjë gjë të mirë për të zgjidhur këtë situatë. Pse nuk e sjell gjë të mirë? Ngelen të njëjtin gjyqtar, edhe në vazhdimsi gjyqtarët disa do skualifikohen nga vetingu ose ngelen të njëjtin gjyqtar, ngelen të njëjtat çështje, e vetmja gjë që krijohet këtu është që gjyqtarët në vend që ta bëjnë gjyqin në Gjirokastër, do ta bëjnë në Lushnjë dhe në Tiranë. Pra, rriten kostot, shpenzimet, situata është shumë e vështirë, çështjet nuk zgjidhen me vendim të formës prerë dhe nuk mund të ekzekutohet një vendim i cili mund të bëhet në gjykatën e Sarandës dhe nuk merr formën prerë. Pra, kjo është situatë tejet e rënduar dhe neve në mbështetje të vendimit të marrë nga Komiteti Drejtues i Dhomës së Avokatisë së Shqipërisë, ka marr vendim për të qëndruar 4 ditë në protest për të mos u paraqitur në seanca gjyqësore me përjashtim të masave sigurisë, si ka një specifik të veçantë. Me kalimin e këtij afati 4 ditor, nga kontakti që kemi me drejtuesit e dhomës kombëtare, do shikojmë nëse do reagojë dhe ne i bëjmë dhe thirrje ministrit të drejtësisë që e kemi besimin që do ta marrë konsiderat këtë lloj situate, pavarësisht situatës që është krijuar në sistemin e drejtësisë që realisht KLG-ja e administron. Sistemi i drejtësisë po nuk është zgjidhje kjo. Dhe pas këtij procesi që do rezultojë të jetë për 4 ditë, ne do marrim vendimit e dhura nëpërmjet drejtuesve të dhomës kombëtare dhe do rishikojmë edhe një qëndrimin ton për vazhdimsi. Ndrojmë temën e informacioneve tona. Në fushat e Dropullit është rishfaqur karkaleci duke dëmtuar të mbjellat e stinës. Drejtori i administrimit të ujrave, pyjeve dhe kullotave në bashki Lambi Ngjelo shprehet se situata është më rënduar në Dropullin e Sipërm, ndërkohë që është kërkuar ndërhyrje ministrisë së bujqësisë. Në gjithë segmentin rrugor nga Dervicjani deri në Koshovic, që është pjesë e territorit të bashkisë Dropull, rruga është mbushur me karkaleca. Fermerët ankohen,
fermerët u janë drejtuar instancave përkatëse, madje kanë marrë edhe masat përkatëse, një pjesë e tyre kanë hedhur edhe ilaçe. Kanë spërkatur tokat e tyre. Po çfarë po ndodh konkretisht? Për këtë, ne do të marrim mendimin e specialistëve. Do t'i drejtohemi zyrës përkatëse në bashkinë e Dropullit, drejtorisë së bujqësisë, edhe të shohim çfarë do na thonë. Ditët e fundit nga ana e punonjësve tan është vërejtur një invazion i madh nga ana e insekteve të trajtës kakalecit, kryesisht në zonën kufitare Vrisera, Kakavi edhe në aksin nacional, kryesisht në pjesën e Dropullit të sipërm, për shkak edhe të mbjellave të kësaj periude. Situata vazhdon të jetë nën kontrol, ne kemi bërë monitorime të shpeshta në teren dhe kishim patur edhe bashkëpunim edhe me fermerët. Kemi sugjeruar ilaçet të cilat rekomandohen dhe nuk dëmtojnë as të korat e tyre. Gjithashtu jemi këshilluar edhe me organet qendrore për sa i përket kësaj situate, që të gjejmë një rrugë bashkëpunimi për ta. Vitet e kaluara kishte një fenomen të tillë, por jo në trajt madhore dhe nuk kishte shkaktuar aq dëmtime të mëdha të korave. Deri më sot do presim sugjerimet e ministrisë dhe do veprojmë në bazë të rekomandimeve të tyre. Sipas specialistëve të fushës, ky fenomen është përsëritur si vjet edhe në zona të tjera të qarkut të Gjirokastrës, sidomos në zonën e Cepos, njësi administrative pranë bashkisë Gjirokastrës. Specialistët thonë fjalën e tyre, po problemi mbetet shumë shqetësues dhe duhet një ndërhyrje emergjente e organizuar dhe sistematike nga Ministria përkatëse për të përballuar këtë fenomen. Për atë është Gjirokastra, Kristaj Xha. Zyra e Aleatit në qendrën Adisa ka njohur fluksin më të madh gjatë këtyre ditëve të para të qershorit. Sipas përfaqësuesve të kësaj qendre, në ditë kryen rreth 100 aplikime për dokumentat biometrike. Këta të fundit e lidhin këtë fluks me ardhjen e emigrantëve. Qershori ka rritur kërkesat për dokumentat si pasaport biometrike dhe kartë identiteti në zyrat e Aleat pranë qendrës Adisa në Gjirokastër, ku kryhet aplikimi. Në ditë paraqiten 50 deri në 100 persona. Përfaqësues të kësaj qendre bëjnë me dije se për këtë numër të lartë aplikantësh ka ndikuar ardhja e migrantëve. Fluksi për kartë identiteti dhe për pasaport ka qenë si i lartë për shkak se ka pasur dhe ardhje të migrantëve. Aplikime ditore varën 50-60 aplikime në vitit. Në gjithë ata persona që i kanë mbaruar karta e identitetit në vitin 2021 duhet të bëjnë aplikimin online. Por, jo në Adisa Gjirokastrës, se ka shumë njerëz që vinë akoma në Adisa për aplikimet online. Ato duhet i bëjnë vetë. Aktualisht punohet me 3 sportete dhe mundësi përballohet me sukses. Artin Fino, përgjegjës i kësaj qendre, ju bën apel qytetarëve se para se të paraqiten për të kryer aplikimin, ata duhet të aplikojnë online. Gjithë ata persona që kanë mbaruar pasaportën në 2021 duhet të bëjnë aplikimin online, por jo në Adisa Gjirokastrës, por duhet të bëjnë vetë. Doja të thoja edhe një herë qytetarëve, sepse kemi bërë dhe thirrje herë të tjera. Nuk duhet të vënë në kancelari apo në një disë private të ndryshme për të bërë aplikimet në portalin e-Albania. Duhet të bëjmë vetë se janë të dhënat personale. Të rinjt po i drejtohen gjithnjë e më shumë sektori të turizmit. 28 vjeçari nga Tepelena Emiliano Abedini prej 3 vitesh nëpërmjet filmimeve nga ajri po eksploron asetet turistike të rajonit jugor duke krijuar kështu harta virtuale për vizitorët vendas dhe të huaj. Promovimi aseteve turistike janë bërë tashmë pjesë e hartave virtuale të krijuara nga guida turistike dhe videomaker që xhirojnë nëpërmjet dronit. Një ndërta është Emiliano Abedini, 28 vjeçari nga Tepelena, i cili prej 4 vitesh e ka nisur si guid turistike i certifikuar, dhe më pas 3 vitet e fundit si videomaker duke xhiruar me dron vendet të ndryshme të vendit, duke promovuar turizmin virtualisht. Gjithçka nisi si pasion për Emilianon, duke kultivuar dhe ushtruar atë si profesion.
Ai rëfen për video në ti të par duke gjiruar atrakcionet që ofron vendlindja e ti te Pelena dhe reagimet pozitive të ndjekësve të ti në rjetët sociale e nëzitën të riun të vazhdoj akoma më tepër pasionin e videomaking. Unë kam filluar në fillim pjesën e guidave prej rreth 5 vitesh, në fakt 5 vite që e bëj këtë punë full time, nërsa përsa i përket pjesës së filmimit nisim fillim pak në formë amatoreske, ndoshta rreth para 4 viteve, nërsa para 3 viteve unë jam futur pjesës së filmimit dhe merë me pjesën e promovimit të turizmit. Ishte më shumë dëshira për të prezentuar pak vendet se ku po shkoja. Pra, siç thash, nisi në formë shumë amatoreske dhe fal rrjeteve sociale, pa ishte shumë e lehtë që të le të themi të bëja një mbulim të vendeve se ku shkoja, dokumentoja pak si me pjesën e fotove dhe me videot. Unë kam nisur nga Tepelena, le të themi të drejtën, gjatë periudhës së pandemisë dhe publikova një video, le të themi në formë shumë të ndrojtur, duke qenë se nuk e dija as çfarë feedback ku do merja, e publikova dhe mpas kjo më shtyti që të vazhdoja më tej me publikimin e materialeve të tjera. Sa për dieni te Pelena është vendlindja jote, si qenë reagimet e para pasi nxore në dritë vendlindjen tënde nëpërmjet dronit? Po, fillim me like, komente, tjera, tjera, të këto grupet rrjeteve sociale që janë për publikimin e këtyre materialeve të ndryshme, dhe më pas ka marrë feedback nga njerëzit në momentin që shkoja dhe i takoja dhe kishim mbetur shumë të kënaqur. Pra, do të marri parasysh shumë mërgimtar, shumë persona që jetojnë në diaspor, dhe atyre u ishte bërë shumë qejfi që unë filmova për shumë zonën e Tepelenës, pastaj mora dhe me pjesën e fshatrave, bukurive të ndryshme natyrore, turistike që ne kemi. Emiliano shprehet për mikrofonin e RTS Gjirokastra se duke e parë e xhiruar pamjet galart është adrenalin më vete, duke krijuar kështu një ndjesi për orientimin më të lehtë të vendit. Ai është ndalur në Gjirokastër për të xhiruar pamjet të qytetit për ta përfshirë në harta virtuale për turistët që të shijojnë nëpërmjet smartphone-it atraksionet që servir qyteti i Gurt. Po si fillim e shikoj familjen shumë rrallë dhe për këtë gjë ata kanë rënë dakord që nga momenti i parë që unë nisa të merrem me këtë punë kanë qenë ndër suportuesit më të mëdhenj të punës që po bëja unë edhe të materialit që po krijoja, por duhet të themi që është gjithmonë në aktivitet. Edhe për te faktit jo se duhet të krijosh material, jo se duhet të krijosh content, por më shumë është një lloj dëshire e brendshme që të shtyn gjithmonë në të ndryshosh rutinën dhe monotoninë tënde. Një ndër këto raste ishte pjesa e këtij turi virtual që po krijoj me anë të një kompanie cila kishte për qëllim që të shkretnin foto apo video 360 gradë të qytetit në mënyrë që të rriti më shumë vizibilitetin. Pra, një turist para se të vinë Gjirokastër ta shikoj pak a shumë se si është qyteti dhe të jetë shumë më i qartë kur të vi këtu dhe të ketë mundësi që të qëndrojë ndoshta edhe më gjatë se ç'mund ta kishte planifikuar, duke qenë se ka një panoramë të qartë të çfarë do gjejnë në Gjirokastër. Në fillim ishte pak konfuze si gjë, pasi isha tërkos duke parë në ekranin e telefonit, nërko droni ishte sipër dhe vetë qëndroje nga poshtë. Është njësi shumë e bukur, themi drejtën, pra ti ke mundësi që të krijosh një panoramë të tërë të ambientit që të rrethon dhe me anë të kësaj panorami më pas mund të lëvizësh shumë të lehtë dhe krijon në kokën tënde atë pamje dhe krijon në kokën tënde atë hartë, e cila do të shërbejë nesër pas nesër apo edhe për të krijuar një plan sa më të detajuar, pasi nuk e më nevojë që të ecësh deri diku. Mua më ka ndodhur shpesh që mund të ketë qenë një disnivel prej 200 metrash, thjesht kam ngritur dronin, kam shkuar e kam parë territorin dhe më pas e kisha shumë më të qartë në kokën time se çfarë duhet kapi aty apo se çfarë duhet tregoja nga ai destinacion. Ai ndërkaq pohon se krijimi i hartave virtuale për turistët e huaj dhe vendas është e domosdoshme pasi ndodhemi në periudhën e digitalizimit dhe njerëzit kanë aksesueshmëri në pajisje teknologjike të komunikimit. Ne jemi në epokën e digitalizimit, jemi në epokën e teknologjisë. Tani më nuk është më risi të kesh një telefon, tani më është një nevojë ta kesh telefonin. Dhe fal këtij telefoni, fal këtij smartphone-i ke mundësi që të lundrosh kudo në çdo cep të botës. Siç e ka për shembull New Yorku, shumë bukur e ka dhe Shqipëria tani më. Janë shërbime që po shtohen dhe lehtësojnë shumë punën tonë, si guida dhe më pas dhe pjesën e videomaking. Abedini ka një apel për bashkëmoshatarët e tij që duan ta ushtrojnë këtë pasion, duke cituar që t'i ndjekin ëndrat dhe të mos dorëzohen. Për të ndjekur më shumë pasionin e gjithsecilit. Pra, momentin e parë që unë nisa këtë lloj profesioni, se tani më unë kam profesion, po lindi si pasion, si dëshirë, dhe do të kemi parasysh që ato hapat e parë gjithmonë do jenë të ndrojtura dhe nuk është se do kesh një vizion të qartë se ku po shkon. Por gjithmonë ditë pas dite, duke punuar shumë më shumë, duke u praktikuar shumë më shumë, duke patur edhe probleme, se duhet të themi që unë 2-3 drona deri më sot janë dëmtuar.
por që dëshira e madhe për të shkuar para, feedbacku nga njerëzit, mbështetja që vjen nga njerëzit është shumë e madhe, kështu që gjithmonë do shkojmë tek pjesa që ndiqni pasionin. Pra, pavarësisht vështirësive që mund të hasni rrugës, ndiqni pasionin, pasi siç e thash, unë fillim e kam nisur si gjë shumë të vogël dhe tani më është bërë një ndër burimeve të mia kryesore financiare. E ndërkohë Përmeti është një tjetër qytet në jug të vendit që po kthehet në destinacion kryesor të turistëve. Vetëm në 2 muajt e fundit qyteti i Luleve ka mirëpritur mbi 5000 vizitor vendas dhe të huaj. Gjatë këtij 2 muajori Përmeti ka qenë i zgjedhur për të vizituar nga mbi 5000 turistë vendas dhe të huaj, të cilët kanë preferuar të kalojnë fundjavat e tyre në këtë qytet dhe për të vizituar resurset e ndryshme turistike që kjo zonë ofron. Këtë e bëjnë me dije specialistët e sektorit të turizmit pranë bashkisë Përmet. Tashmë siç dihet, aktualisht turizmi në Përmet është në majet e tij, duke qenë se periudha e majit dhe qershorit që shënojnë nga pikat e kulminacionit për pjesën e turizmit. Aktualisht ne jemi duke zhvilluar paralelisht edhe punët në pikat turistike që konsistojnë në rehabilitimin e rrugëve, pastrimin e territorit, aksueshmërinë dhe pjesën e ndriçimit patjetër. Përfaqësuesi sektorit të turizmit në këtë institucion pohon se kjo rritje e vizitueshmërisë ka ardhur si shkak i promovimit aktiviteteve të ndryshme dhe kulinarisë që qyteti ofron. Pjesën e promovimit patjetër, kulinarin, artizanatin, por nuk mund të lëm pa përmendur edhe sportet e aventurës që përfshin parashutat, balonat dhe sigurisht rafting, ecje, bike tour, jeep tour, turin me motora gjithashtu, janë një larmishmëri aktivitetesh. Bashkia Përmet ka ndërhyrë në rehabilitimin dhe përmirësimin e infrastrukturës që të çonë në resurset e ndryshme turistike në bashkin Përmet dhe zonave të saj, dërsa ka kryer edhe markimin e shtigjeve për një vizitueshmëri sa më të lehtë nga ana e turistëve. Ndalemi tek informacionet nga rendi ku është finalizuar me sukses operacioni i koduar ruajtja e rrugës 24. Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të palishme në bashkëpunim me komisariatin e policisë Tepelen në vijim të punës për goditjen e aktivitetit kriminal të dhënjes ndim shtetasve të huaj për kalim të palishëm të kufirit kundrejt fitimit. Në bazë të informacioneve policore kanë organizuar dhe finalizuar me sukses operacionin policor ruajtja e rrugës 24, si rezultatit të cilit u arrestuan në flagrant shtetas si LA 24 vjeç banues në Shkodër. Gjatë operacionit në aksin nacional Tepelen me malia i shërbimet e policisë kapën në flagrant shtetasinë e Mosipërm duke transportuar me një mjet tip rrugon 26 emigrant të palishëm nga vendet e treta kundrejt fitimit. Materialet i kanë kaluar prokurorisë rrethi gjyqësor Gjirokastër për veprën penale dhënje ndihmë për kalim të palishëm të kufive. Ndërkohë që kanë vijuar kontrollet e policisë rrugore me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore, vetëm gjatë një jave janë proceduar penalisht dy shtetas për veprën penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi automjetit në mënyrë të parregullt. Ndërkohë që është pezulluar një leje drejtimi për drejtimin e automjetit në efektin e alkoolit. Gjithashtu policia bën me dije se janë vendosur 324 masa administrative. Kontrollet do të vazhdojnë çdo ditë me qëllimin e vetëm parandalimin e ngjarjeve rrugore me pasoja për jetën e përdoruesve të rrugës. Kënga dhe Vallja Lungjote është përcjellë së fundmi edhe në zonën e Vlorës. Artistët popullor të ansamblit Lungjëria kanë marrë pjesë në dy festivale të zhvilluara në qytetin Bregdetar dhe atë të Pilurit. Ansambli Lungjëria vijon të ketë një aktivitet të larmishëm kulturor. Së fundi artistët popullor kanë marrë pjesë në dy evente, në edicionin e 14 të Aulona Interfolk Festival dhe në edicionin e 4 të Bejtje Bar. Drejtuesi Koçë Vasili shprehet se ftesat në pjesëmarrje të tilla nuk mungojnë, por është pamundësia financiare që i pengon ata. Pari ishte festivali në Vlorë, Aulona Fest Festival. U zhvilluam në një atmosferë festive, Vlora ishte shumë e përgatitur në udhëkjen e Semen Gjokorit, që shumë grupe, ishte për 3 net. Ne performuam atje natën e fundit, që ishte vërteta. Një pritje shumë e mirë, shumë e ngrohtë, një atmosferë festive. Ishte rrëtin që rekore program, se a i kënë shumë grupe që rrëtë da.
Ne si gjithë në parakitim dignitos me aktivitetin tonë me këngëve valle Reina e Lungjëris, me një etnografi që që kemi ne të rallë të veçan. Asambli u prit me shumë ngrohtësi, me duart rrokitje, me vlerësime. Në fatë mirë atje kështë edhe Lungjot të erdhe në ndojgjën aktivitetin, Gjirokastri. Ne ishim në festivalin Net të Bekës në Bardë në Pilur. Ishte edicioni 3. Në këtë edicion e kemi qenë dhe para 2 vjetës, në edicionin e parë. Atje në atë edicion ne u vlerësua me qëmë të dyqës, dhe është ta. Nësa në këtë edicion, tohet, asambli u para këtë përsërim në atë nivellet e kaluara, ne bëm një ndërim të veçantë atje, që është e vërteta. E filluam me veprimtarin tonë në Pilur me një omazh në varin e të madhit Gjefter Qipa. Pastaj pas ne kuptoj të avjerën dhe grupet të tjera, për ishim ne inisiatorit, i shpu me nga Gjirokastra mblem një vazo të bukur me lule, ja shpu më atje. Ishte një kënaqësi për organizatorët dhe për familjarët, një vlerësim jashtë e bën në mbrëmje. Qa që kuptoj të që mjaftë e mirë, u të rojtë vëmëndja e të gjithë njerëzve, duke atë e lishtë në pranishim. Edhe atje patë vlerësime nga të gjithë zotojit që ishin. Pas atje kaloj në dark festive shumë e buku. Ftesa nuk nga kanë munguar që të vërtetan, e patë shumë ftesa, po pa mundësia për të udhëtuar nga ka bërë këtë mësindje e kemi do. Problemi është që pak mundësira financiare e kemi, pak mështetje. Nuk e përballojmë dot udhëtimet e gjata që të vërtet. Megjithatë, asambli është në lëvizje. Divani Lungjot do të shënoj këtë vit edicionin e 8 të tij. Këtë herë ky event, që bën bashkë artistë folklorit nga vendi dhe rajoni, është ideuar me dy net, ku e para do të mbahet në Doksat dhe e dyta në Nokov. Kemi ardhur në fund për këtë ditar informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në Radio Gjirokastra bashkë ndajmë të dy gjëra në shoqërinë e programit tonë në Vim Shikim të Këndshëm. Mirupafshim.